Të dhënat më të fundit nga Instituti i Statistikave në lidhje me prodhimin e brendshëm bruto të vendit gjatë 2020-s, vitit të pandemisë, japin një panoramë të qartë edhe të strukturës së ekonomisë sipas metodës së shpenzimeve. Kështu, të dhënat tregojnë se konsumi i familjeve është pa diskutim lokomotiva ekonomisë sonë, me një kontribut në prodhimin e brendshëm bruto prej gati 80% dhe në rritje të lehtë gjatë vitit të pandemisë krahasuar me vitin pararendës. Pa çka se në total shpenzimit të familjeve shqiptare kanë rënë me rreth 223 milion euro. Mesatarja globale e peshës së konsumit të familjeve në ekonomi fiksohet pranë rreth 63% për vitin 2020, me konsumin e familjeve që kontribuon me rreth 80% në ekonominë e vendit. Shqipëria është jo vetëm ndër vendet e para në botë në këtë drejtim, por edhe e treta në Europë pas Malit të Zi dhe Moldavisë, gjithashtu pranë rreth 80%. Disa prej ekonomive më të zhvilluara të botës, të paktën në nivel mirëqenie për frym, këtë normë kanë 9-50% dhe 5 shtetet me peshën më të ulët, pranë rreth 23-33%, janë Singapuri, Luksemburgu, Katari, Irlanda dhe Brunei. Varësia e lartë e ekonomisë shqiptare ndaj konsumit të familjeve tregon ekspozimin ndaj krizave të konsumit. Situata ku ndodhet ekonomia globale sot dhe ajo shqiptare sinjalizon rënje të konsumit si pasojë rritjes së çmimeve. Çka do të ketë pa diskutim impakt në rritjen ekonomike të vendit? Vendin e dytë në strukturën e PBB sipas shpenzimeve e mban formimi bruto i kapitalit fiks me një peshë në 22.75%. Ky indikator në terma më të thjeshtuar i referohet investimeve të sektorit privat. Ashtu si në rastin e konsumit të familjeve, edhe ky indikator ka rënë gjatë 2020-s në terma absolut, por nga ana tjetër është rritur në formë kontributi në prodhimin ekonomik të vendit, duke u ngjitur nga 22.31% në 22.75%. Në vend të tretë ndërkohë sa i përket kontributit në prodhimin e brendshëm bruto renditet konsumi administratës publike me 11.87%. Por ajo që bie në sy nga shifrat është kontributi negativ që japin eksportet. Diferenca mes eksporteve dhe importeve në vendin tonë në një vit i heq ekonomisë tonë rreth 14.54%.